Është zhvilluar në Korçë një gar hipizmi me pengesa me përmasa olimpike, gar e cila ka sjellë në qytetin juglindor kaleruesit më të mirë të vendit, të cilët kanë garuar në kategorinë të rinjve dhe të riturve. Në këtë gar merrnin pjesë 3 ekipe me 15 sportistë në total. Arjan Rugji, antar i gjyqtaris pranë Federatës Shqiptare të Sporteve me Kuaj, thotë se iniciativa e vëllezërve Myrtollari për ngritjen e qendrës së hipizmit në Korçë shërben për zhvillimin e këtij sporti, duke rikthyer traditën e sporteve me kuaj që Korça ka patur dikur. Duhet urojmë shtëpinë e kuajve Skënderbeu në Korçë për iniciativën që ka marrë, për zhvillimin që i ka dhënë këtij sporti si dallëndyshe e parë në Korçë, e organizuar, duke rifreskuar traditën e sporteve me kuaj që Korça e ka pas shumë të zhvilluar. Në ringritjen e sporteve me kuaj që po ndodh në Shqipëri, Korça është një nga ato që po jep edhe ajo kontributin e saj me kalorësit e shtëpisë kuajve Skënderbeu dhe investimi i bërë është një shpresë shumë optimiste që ky sport në qarkun e Korçës, në qytetin e Korçës, do eci me hapa shumë cilësor. Për specialistin e njohur të hipizmit, një herazi president nderi i Federatës Shqiptare të Sporteve me Kuaj, Qamil Gjombibaj, garat e hipizmit kanë për qëllim jo vetëm masivizimin e këtij sporti elit, por edhe promovimin e tij si një ndër sportet më të veçanta që shërben për shëndetin e njerëzve. Sot ne po zhvillojmë asgjë më tepër, as më pak vazhdimsinë e këtij sporti në mënyrë të veçantë tek të rritë dhe të rejat, që kanë shumë interes. Marrin pjesë disa kalorëse dhe kalorëse të ndamë me grup mosha. Edhe do të klasifikohen si mas paracitjes tyne. A ka element të vlefshëm, Korça? Ka element të vlefshme dhe ma tepër kanë sedër femërët. Vajzët e reja këtu, pranej, ti ushqejmë, ti kultivojmë, ti ndërgjegjsojmë, ti apashtrojmë tronin, mas të lamë aty në celular o burra aty, për të meren me kalin. Kja është gjama madhështore. Kjo është hera e dytë që pjesë e garave është bërë edhe ekipi i shkollës së kalerimit Ekos në Tiranë. Një nga emrat më të njohur të hipizmit shqiptar, trajneri Gazmen Brahimi, thotë se vitet e fundit vjet re një zhvillim i këtij sporti në vendin tonë, por nevojitet më tepër vëmendje nga ana e institucioneve. Era dytë sot që vim tek kjo qendër në qytetin e Korçës, gjej rastin të falenderoj shumë të dy pasionantët dhe investitorët e këti resorti këtu kësaj qendre sportive, sepse është një mundësi plus për të rritë, për fëmijët që të meren me sport dhe me një sport që është ky kaq fisnik, sport në kuajve. Nga hera e parë në këtë sotshmen po shoh një interes pak më të madh ke njerëzit dhe ke sportdashtit për të. Është rritur pjesëmarrja, po shoh që edhe cilësia është pak më ndryshe. Është sport ndryshe nga gjithë sportet e tjera që zhvillohet me gjën e gjallë, që don impenjim. Në të ardhmen shpresojmë që të kthehen syt dhe nga ky sport dhe nga institucionet që neve na mbulojnë, që të rrisim pjesëmarrjen, po ashtu dhe cilësinë dhe të përfaqësohemi në garat kombëtare dhe ndërkombëtare. Pjesë e kësaj gare hipizmi kanë qenë 15 sportistë, të cilët na tregojnë pse kanë zgjedhur të ushtrojnë këtë sport dhe pjesëmarrjen e tyre në kompeticione të ndryshme. Kam 2 vite që merrem me hipizëm, pëlqen shumë si sport. Ke marrë pjesë në kompeticione të tjera? Po, kam marrë pjesë në 4, kjo është gara e 5. Është shumë sport i mirë, është ka dhe adrenalinë, kënaqesh. Edhe me trupin e mban në formë. Me hipizëm kam rreth 12 vjet dhe dashuria për kafshët, sporti veçantë, ka bërë që ta zgjedh. Kemi marrë kombëtare, ndërkombëtare jashtë vendit. Kemi shumë kërkesa edhe po mundohemi që edhe të rriti t'i nxjerrim sa më shumë përfaqësohen. Me hipizëm kam diku tek 8 vite që merrem. Kam zgjedhur këtë sport pasi është i kam shumë qejf kafshët dhe është një lidhje e ngushtë me kafshët. Është sport goxha i bukur, ka shumë lidhje me kafshët, po ashtu dhe me shumë fusha të tjera të jetës. Ka shumë adrenalinë mbi të gjitha dhe është për mendimin tim është sport shumë i bukur. Kjo është e disa ta herë që në Korçë zhvillohet gara e kuajve me pengesa, ku sportistët e ekipit të hipizmit, pjesë e klubit Shumë Sportër Skënderbeu, kanë arritur rezultate shumë të mira, duke i hapur rrugën organizimit të tjera eventeve të rëndësishme të këtij lloji, si dhe pjesëmarrjen e tyre në kompeticione të tjera kombëtare e ndërkombëtare.